Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë takimit që ka zhvilluar të premte në Istanbul me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan, tha se në këtë qytet ka nisur një pjesë e mirë e zgjimit ton kombëtar. Në një konferencë për mediat pas darkës së punës, kryeministri i Kosovës ka deklaruar se që nga poeti Prishtina si shekullu 16, me Silu e deri te Sami Frashëri Hasan Prishtina, Istanbuli ka qenë graviteti i popullit shqiptar. Ai ka thënë se me presidentin Erdogan ka biseduar për raportet miqësore Kosovë-Turqi dhe për mënyrat se si mund të thellohen ato. Presidenti turk nga ana tjetër ka premtuar mbështetje për Kosovën për aspiratën e sa në antarësimin e Këshillit Evropës, Bashkimin Evropian dhe në NATO. Ai tha se Turqia është e gatshme të ofrojë mbështetjen e saj në dialogun me Serbinë se i kërkohet. Ndërkaq, Erdogan tha gjithashtu se Turqia pas SBA-s ishte vendi i parë që njohu pavarësinë e Kosovës teksa tani janë 117 shtete.